President. President Barisha. How are you, Mr. President? Good to see you, sir. Raporti i Sali Berishës me administratën e Shteteve të Bashkuara të Amerikës është i mbushur për plot ngjarje, nga më të bukurat tek më dëshpërueset. Në mëngjesin e 23 marsit, ditën më të bukur politike të historisë së Berishës, në zyrën e tij mbërrin ambasadori i Shteteve të Bashkuara, William Ryerson, me një entuziazëm të pafshehur, ai përqafohet me liderin e ri të sapo shpallur fitues. Ishte një fitore e përbashkët kundër komunistëve që kishin sunduar më shumë se 47 vjet. Berisha shpreh mirënjohje ndaj shtetit më të madh të botës për asistencën. Ishte fillimi më i bukur për një lider të ri që po shënonte një epokë të re. Por gjeopolitika dhe zhvillimet e vrullshme në rajon bën që marrëdhëniet e Berishës me administratën amerikane të kalonin mjaft peripeci. Krisja e parë mes tyre ndodhi në fund verën e vitit 1994. Një atentat terroristi ekstremistëve të djathtë grek në prillin e atij viti, në brendësi të territorit shqiptar, kishte tendosur mjaft marrëdhëniet greko-shqiptare. Në gusht të atij viti, me urdhër të prokurorisë së Shqipërisë, arrestohen 5 shtetas shqiptar me komsi greke, të cilët akuzohen për spionazh në favor të Greqisë dhe akte antikushtetuese. Për të zgjidhur situatën, në shtator të atij viti mbërrin në Tiranë Richard Shifter, këshilltar në Shtëpinë e Bardhë, me porosi të veçantë nga presidenti Clinton. Shifteri erdhi në Tiranë me një version ultimativ për lirimin e të pestëve, por ndeshi në refuzimin e papritur e kokëfort të Berishës, që e quajti staliniste kërkesën dhe tha se do të respektonte vendimet e institucioneve të tij. Ka pak informacione të besueshme për këtë ngjarje, por një nga më të besueshmit është një njeri i afërt i kohës me Berishën, Mero Baze. Ja si e përshkruan konfliktin Berisha Departamenti Shtetit me robaze në librin e tij Realitete Shqiptaro-Amerikane. Richard Shifter u kthye në Amerikë si një emisar i pasuksesshëm dhe çmimi i këtij dështimi nuk do të ishte i lartë vetëm për të. Më së shumti ky zyrtar, që prej atij momenti ka qenë një përzgjedhës tepër i pozicionuar në mbushjen e dosjes së Berishës dhe administratës së tij në Washington. Berisha duket kishte shkelur aty ku nuk duhet. Pak më vonë, në referendumin e kushtetutës së vitit 1994, Berisha thellon darjen kur kërkon në projekt kushtetut largimin e Jan Ullatosit si përfaqësuesi kishës autoqefale shqiptare, vendim nga i cili tërhiqet pa shumë dëshirë. Por ditët e bukura me administratën amerikane tani i përkisnin së shkuarës. Ato u futën në fazë ngrirjeje me largimin e Ryersonit në tetor të 94-s dhe u bën haptazi armiqësore me ardhjen e Mariza Linos në shtator të 96-s. Ishin kohë të vështira për PD-n dhe Berishën, ja si e përshkruan Baze atë periudhë në librin e tij. Shtypi botërori kushtoi jo pak rëndësi problemeve të administratës së Berishës me administratën amerikane dhe sidomos me zyrtar të Washingtonit, që vitet e fundit gjithnjë e më shumë adaptuan si qëndrime të tyre, qëndrime deri para pak vitesh jo zyrtare të njerëzve me influencë të lobit grek në Shtëpinë e Bardhë, në krye të CIA-s apo në Departamentin e Shtetit. Pra nëse i besojmë Bazës, ndikimi i lobit grek dhe qëndrimi refraktar kokëfort e sovranist i Berishës të bëra bashkë i kishin vënë vulën marrëdhënieve të tij me Amerikën. Mariza Lino ruante një profil diskret, enigmatik. Ajo ishte krejt e kundërta e jurikimit që ka sens të lartë protagonizmi dhe sjellje haptazi paternaliste. Raporti i Berishës me selin amerikane vazhdoi të ishte i jashtëzakonisht armiqësor edhe në opozitën e tij kur erdhi ambasador Josef Limpreti. Ja si e përshkruan Baze gjendjen në vitin 2000, kur sipas tij socialistët bën xhdeshën me zgjedhjet lokale të tetorit. Ambasadori Limpret ishte një avokat i madh i pushtetit e i masave të tij ndëshkuese, aq fort sa mori përsipër të mos e komentonte deklaratën e ministrit të brendshëm Ilir Gjoni, sipas së cilës për arrestimin e Berishës kishte dijeni edhe ambasadori amerikan. Berisha nga ana e vet nuk ja kishte lënë mangut, duke etiketuar atë guvernator të paemëruar të Shqipërisë. Dukej si historie pa shpresë opozitare, ambasadori amerikan jepte dhe lejet për arrestimin e liderit të opozitës. Acari që kishte mbërthyer marrëdhënien e Ish Benjaminit të amerikanëve me administratën e tyre nuk u tejkalua kurrë krejtësisht. Çuditërisht, dëmi që i kishte shkaktuar 97-a imazhit të Berishës në sytë e popullit shqiptar uri më këmb shumë më shpejt se sa pritej. Mirpo rekuperimi nuk shkonte njësoj edhe në rrugën e Elbasanit. Ata ishin më të akullt ndaj tij dhe rekuperimi zgjati shumë, për të mos thënë që nuk ishte kurrë i plot.
Berisha ishte shumë i kujdesshëm herën e dytë, por amerikanëve u kishte shteruar dashuria. Berisha tashmë ishte vetëm zgjedhje e shqiptarëve, jo më edhe e tyre. Ata ishin të detyruar të respektonin institucionet e dalja me votën e lirë. U duk se lufta e ftohtë mes tyre mbaroi në vitin 2013, kur Berisha u tërhoq nga skalioni i parë i politikës dhe la rrugën e lirë për Bashën. Por përmendjet e herë pashershme të peshkut të madh që do të kapte rrjeta e reformës në drejtësi shtuan vigjilencën e Berishës. Mos po përgatiste Amerika grackën e fundit për të?